Banorët e lagjës Qyltë, komunës e Gjakovës, po vazhdojnë të përballen me probleme infrastrukturore, probleme këto që ende nuk janë zgjidhur, pavarësisht premtimeve të bëra nga drejtoritë përkatëse. Fatkeqësisht është hera dytë që bëj këtë ankesë përmes medjave, por ankesa jonë është për pengesat në rrugë, për arsye që para një muaji kemi pas aksident, kanë shkel një vajzë, ajo ka qenë vajzë agjës time, edhe, do më thonë, e kom marrë për arsye këtë sanë ma shumë, pas të e kom bo kërkesen, e kemi dërgu në komunë për pengesat, të traktori shkom bëjmë kastrati, na ka përmtu që ka me u bo së shpejti, ta shemi në procedurë si për dhe po përpërnë që ka mu kërë kjo. Hall tjetër i komunitetit në këtë lagje mbetet muri, i cili çdo ditë e më shumë po avushtirson jetën banorve. Për ankesën e dytë kemi për murin ka Kosova Transin, për më mirë në rrugën Shtefen Çeçovi, ku aty kemi pas problemet shumë dhe si të kom cek edhe ma herë në ankesën, në bëndë intervjistën e parë, ka pas vetvrasje, ka pas kalje, edhe nuk ka mujtë me i makinat që me trajtur rastin. Ta është edhe të njësë kemi bo, kështu që në kam premtu edhe kryetari i ardhshëm ta që e kemi zotë Regjinin. Apo besoni në këto kërkesa, në këto premtime? Besoj që kam u kry, masi që vetë ndëruari në fjallë zotë Regjinin në kam premtu edhe ta që është kryetar që është bo, dhe më thonë, ta është aji besoj që kam u kry këtë premtim, sepse besoj që është njëri i fjallës, si pas punës dhe veprave të tij jam bind personalisht unë si përfaqësues i lagjës që kam me kry këtë punë mrena pranë, do të thonë mrena qershorit. Ankesën e jemi të bë si afër një vjet e gjys. Për arsye që nuk ka qenë njoftuar vetë kryetari nga kërkesa jonë që është bërë. Prej fillimit mas parë kemi bërë kërkesa dhe kemi çuar në komunë hiç më tepër. E kemi pasur se kam ndërtuar para syrsh edhe tash para disa kohësh, domethënë e kam takuar personalisht zoti shkon bën pastratin drejtorin për shërbime publike dhe më ka premtuar që ka më poshtë shpejti. Njëri nga banorët madje thot se ky mur i ka kushtuar me jetë banorëve të këtushëm. Pasi që gjendja është siç peshini edhe vet e murit, këtu kemi pasur raste me pandemi që dy persona janë po çësajt njëtes rrugë që tu që kanë vdek, nuk ka pat mundësi më ardha bulanta dhe këtu, shtu që po kërkojmë sinqeresht të ndërmjërën për këtë murë, për shkak se po kemi shumë rast, të sa që këtu është rëzik edhe për me se bëzët disha më kallë në i shpi ku ta dionë, është problem me ardha dhe zja fikse dhe ku ta dionë ndima e parë që me në ndimu di shka, këtu është problem. Si shpeshini edhe vetë, si ka afrë 2 metra, si ka zidi, është problem. Kështu që po kërkoj për institucioneve komunale, ama ato qila do qofshin që këtë murt në kanë parasysh, ju faliminderit shumë. Po, pasi që edhe rrugën e kemi të lidhë dhe Mark Malota, ashtë e Fenë Qeqovi, asë njëherë nuk kemi patë polisë shtrirë këtu, kështu që po kërkoj për shfrizër rastin për i murit, për dalë edhe të polisë të shtrirë që dharë zoti që edhe këto polisë të shtrirë në të regulojnë, se që ta shumë shpet e kena pot një rast, e kanë shkel një fmi të lagjes, i qili shqyër që ka pështu, është jashtë rrezikit për jetë, kështu që po kërkoj edhe për polisë të vdekur. Të kontaktuar nga ekipi ynë, zyrtarët pranë drejtorisë për shërbime publike, edhe pse nuk patën gatishmëri të flasin para kamerës, megjithatë deklaruan se shumë shpejt banorëve të kësaj lagje do t'u bëhet zgjidhja.